Unë shofë që duhet bëhet më keq që të bëhet më mirë. Është një shprehje e vjetër, nuk e di është greke apo di latine çfarë është. Që edhe ne si jemi bërë keq mjaftueshëm. Dhe kur them që si jemi bërë keq mjaftueshëm, domethënë nuk ka vajtur laku te fytyt për bukë. Se Shqipëria luan vetëm për bukë. Dhe s'ka vajtur mjaftueshëm akoma. Pse? Sepse ne nuk kemi një vend dhe një ekonomi që lexohet me shifrat e Instatit, me mekanizma, me teorinë e Adam Smithit që urrita, ku dëgjoj që mësohen, me teorinë e Keynesit, ku dush ti, dakor? Nuk na lexon, nuk ka ligjësi ekonomike që na shpjegojnë ne, ligjësi sociale apo dhe ligjësi fizike, ndonjëherë. Dhe në këtë sens, nuk mendoj se këto struktura që ne kemi tani operojnë bazë të këtyre ligjësive. Operojnë në bazë çfarë është këtu, dakor? Dhe ne prisim drejtësi, nuk erdhi ndonjëherë. Ëh? Prisim arsim, nuk erdhi ndonjëherë. Prisim kulturë, nuk erdhi ndonjëherë. Dhe nuk kur zvin ndonjëherë këto, ç'a presin shqiptarët që të vinë diçka tjetër këtu? Ne pritëm opozitën dhe nuk erdhi ndonjëherë. Sa u bë viti 12 që presim opozitën. Dhe në qoftë se ti do më quash mua, atë që të del sot në televizor, se unë shoh që zot kanë 2 muaj të shoh lajme. Do të rishikoj shumë shpejt. Është opozit. Unë edhe si punë këtyre që ishin hidrokarbure të virgjër, unë prapë heq kapelen iki vëlla. Sepse kuptoj që po flas me diçka që nuk bën sens. Dhe unë jam iracional si natyrë, nuk i ri larg iracionales. Në ky vend është gjithë iracionalitet gjithandaj. Unë them që shqiptarët të shikojnë veten e tyre, të kujdesen për familjet e tyre se kanë lënë familjet më janë, dakor? Dhe dy duar për një kokë, se në këtë vend nuk do të dalin njëri për Zotin, mos ta ankohen më as për shtetin, as për politikën. Sepse është mëkat. Harxojnë frymë, harxojnë energji dhe shkëpusin vendin nga gjërat që duhen të shkëputen, dakor? E kuptoj.